Kosova, problemet e migracioni dhe tranzicioni e shoqërisë shqiptare vinë të përmlelora në 26 tërgime që prekin 27 vitet e zhvillimit të trojeve shqiptare. Kjo është tema librit Monella me autore Life Hasën, që u promovua në bibliotekën Marin Barleti nën kujdesin e klubit shkrimtarëve Shkodër. Tema e traditës për mua është njëkohësisht tema e Kosovës, një zënë vend të veçantë, e pasqyroj me dashuri të madhe, edhe udhëtimin tim për në Kosovë në vitin 2000 kur nuk ka pas kufi, është shtet emocional dhe nuk është libër, është shtet emocional. Njëkohësisht kam edhe misbunorin shumë emocional sepse ashtu janë organizuar misa të tjera në Malci, domethënë rastësisht, por në ushtarinia sot mendon që dikur nuk ka pas bukurie jeta, por unë them që ka pas shumë bukuri dhe nëpërmjet këtij tregimi misbunori tregon sa e bukur ka qenë jeta. Në këtë promovim shfaqen mendimet e tyre edhe mjaft shkrimtar, publicist dhe intelektual, të cilët vlerësuan botimin më të fundit të autorës. Monella është botimi i 6 i autorës Life Hasa.